Ecim me të tjera zhvillime ku 21 efektiv të forcave detare shqiptare do të jenë pjesë e misionit të NATO-s në brigjet e detit Egje në kuadër të ruajtjes dhe evidentimit të emigrantëve që hyjnë në Europë, por edhe shpëtimin e tyre në rast të evidentimit të rasteve problematike. E pranishme në ceremoninë e organizuar në bazën e Pasha Limanit në Vlorë, Ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli ka përmendur rëndësinë e kësaj pjesëmarrje se forcat tona detare duhet të jenë pjesë e këtij operacioni. 21 efektiv të forcave detare shqiptare do të jenë pjesë e misionit të NATO-s në brigjet e detit Egje. Në kuadër të ruajtjes dhe evidentimit të emigrantëve që hyjnë në Europë, por edhe shpëtimin e tyre në rast të evidentimit të rasteve problematike. Ky është kontingjenti i tretë i forcave detare shqiptare që bëhen pjesë e misionit të NATO-s, duke qëndruar prej 2 muajsh në det, ndërsa është hera parë që forcat tona detare marrin pjesë në operacione të tilla të NATO-s. E pranishme në ceremoninë e organizuar në bazën e Pasha Limanit në Vlorë, ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli, ndërsa përmendi rëndësinë e pjesëmarrjes së forcave tona detare në këtë operacion. Nuk mungoi të lëshonte akuza të forta referuar dy ngjarjeve shumë të rëndësishme sipasaj që kanë si të përbashkët muajin mars. Denigrimin e ushtrisë rreth 20 vjet më parë dhe ngjarjen e Gërdecit 8 vjet më parë, të cilat Kodheli quajti ngjarje të iniciuara nga individ të veçantë, të cilët patën si qëllim shkatërimin e forcave ushtarake shqiptare, ndërsa vetëm reforma në drejtësi ka theksuar ajo mbetet e vetmja mundësi që këta individ, të cilët janë shkaktar kryesor të këtyre ngjarjeve, të shkojnë përpara drejtësisë. Akuza të cilat duk i janë drejtuar opozitës aktuale. Ky kontingent i tretë është një histori e mirëfillt suksesi e forcës tonë detare. Ky normalitet na bën shpesh herë në fakt të harrojmë vështirësitë dhe ngjarjet e rënda me të cilat ka kaluar shoqëria shqiptare gjatë gjithë periudhës tranzicionit. Muaji mars sjell gjithë një kujtime të hidhura për gjithë ne, e në mënyrë të veçantë për forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë. Marsi i vitit 97 shkërmoqi plotësisht strukturat tona ushtarake, sipas një skenari të qartë dashakeqës për të mbrojtur me çdo kusht pushtetin e ndonjë individi, i cili urdhëroi makabritete që asnjë udhëheqës europian nuk ja ka bërë vendit të tij. Dhe prapë në marsin e vitit 2008, po e njëjta klik për mes abuzimit me pushtetin dhe me pasurit publike, hodhin e erë një fshat të tërë, duke shkaktuar 26 të vdekur, qindrat plagosur, shtëpi e prona private të shkatëruara. Nga gbabzia për të përfituar nga arsenali ushtarak i forcave të armatosura, nga parimi i tyre i përhershëm se familja është mbi shoqërinë, individi mbi vlerat sociale, vran, vodhën, grabitën, dhe u fshehen mbas procedurave, i kemi sot midis nesh, të lirë. Janë po këta njerëz që sot, të angazhuar me gjitha forcat dhe mënyrat, pengojnë reformën tonë drejtësi, kushtin e vetëm për hapjen e negociatave të vendit tonë në Bashkimin Evropian. Akuzat e ministres së mbrojtjes Mimi Kodheli kanë ardhur në një ceremoni të rëndësishme për forcat tonë detare, por nuk kanë munguar të jenë me tone të theksuara deri edhe politike që kanë të bëjnë me dënimin e autorëve të ngjarjeve të 20 viteve më parë, por edhe të Gërdecit, të cilat sot sipas Kodhelit vijojnë të jenë të lirë.